Sezoni sportiv 2023-2024 për kampionatin kombëtar të futboli për kategorinë 2 duket së është ndërmë të fortit i të gjitha tyre të më parshëm. Lufta sportive dhe rivaliteti për të marrë një bilet kualifikuese për në kategorinë parë, sidomos në grupin A ku luajnë dhe tre skuadrat e qarku shkoder, është e ashpër. Kjo dhe për faktin se këtë edicion ne kemi të bëjmë me disa skuadra që e kërkojnë një gjithë të tilë, Mjafton të përmendim ekipet të tila si Tërbuni i Pukës, Beslidja Lejshës, Iliria Fushkrujës, Veleqiku i Koplikut, të cilët ka një përvoj të gjatë në kategorinë e parë, por edhe më lartë në superiore. Këtë sezon kërkojnë kalimin në të parën, duke ishtuar këtu edhe Valbonën e Tropojës, e cila me merkaton cilësore me element nga Superliga, lista konkurentove bëhet edhe më e madhe. Referuar javës së katërt, ekipet në fjalë dollën fituese të ndesheve të tyre, duke bërë një hap përpara në këtë drejtim. Kështu, Tërbuni i Pukës ka fituar me rezultatin 2-0 ndaj klubit të futbollit Albanët, fal goleve të shënuar nga Tabanku në minutën e 48 dhe Shkodrani Jurgen Gjini në minutën e 88. Me fitore e ka mbyllur këtë javë dhe Beslidhja e Lezhës, e cila sfidoi naftëtarin me rezultatin 3-1. Ndërkohë, Murlani duke luajtur në transfert u mund 5-0 nga Sopoti i Librazhdit. Fitore 5-0 ka regjistruar edhe Valbona e trobojës ndaj Adriatikut, me shumë interes është pritur për bandja në mes veleqikut të koplikut dhe ilirisë të fushkrujes. Takimi luajtur në fushën sportive të koplikut është mbyllur me fitore në 3-4 nga nga e skuadrës Mike, ku goli fitores për fushkrujesit është shënuar në minutën e një qindë. Një humbje kjo e Viliçikut që ka sjell pak naici të shumta në radhët e tifozërisë koplikase, e cila në fund të ndeshjes ka reaguar ndaj drejtuesve dhe vetë futbollistëve për mosimpenjimin sipas tyre në minutat e fundit të ndeshjes.